mukuito belora. Dëshurin të ndëshkuar prapër i përtyp, si demi që ri përtyp barin e livadheve të largët, natën në grashdin e rrethuar nga bora. Por i përtyp atë asfalt e zhëvor të zi kërcitës, borit dhe katroret mizëri të taksive, tabelat e kafeneve plot drit, afishe, stacione metrosh, ku me ty brodha. Në hullat e zemrës, më dhembin, Lora, tani shiu godet me shkel me xhamave, atje qielli i zi si negativi i një shkret tire. Lora, më ka marrë malli, mal bëj hiri, tani nata si një mbules tigane që ndisur me drita anëve, kalfosur me paralele dhe meridian, nga lindja në perëndim në mbulon e shqetsuar. Ne shtrihemi në të, si ne ethe zbulohemi, të ndarë, të largët, të vetmuar. Patinet, i qullur nga stuhia jote, heshtja pranteje dhe pasionit të marrë, bërthyër mbi krahët dhe mbi këmbët e tua, si mbi një kryq të madh të bardhë. Në fillim e mora kaq leht, madje nuk thosha as fjalën dashuri. Se dija se 10 vjet më i ri se Krishti do të kryqëzohesha mbi ty. Ja, dhe të timat e verë dhe në qiej, adresën të ndeshkaravisin. Sikur këto re të përhimta, të ngërkuara, të ti dërgoja si letra, Larisa. Letra. Nga gjithë letrat që shkrova, zdi pse të dërgova atë më të marrën pas së cilës si personazh Dostojevski të thash 100 herë më fal. Më pas atë faj për të ndrequr doja të të shkruaja, por më kot lapsi më ngrinte mbi letër, edhe unë ngrija si robot. Ti unë ngryse kur të shpjegova, vështrimi të erë, të mpi, si sytë e fëlltarit, kur pikasin midis fallit, kumtin e zi. Diçka që prishur bot, në zembrek të saj, në aks, ikja e letrave si e zogjve, sparandil të veç dimrin plak. Kështu pra, të tinisja këto re,
gjerë në vilën tënde në rrethin të moskës, ti në mesnatë e hutuar atje, do të shohesh nga gjumi, tek dritare të afroheshe. Ç'do të kështu? Ç'është kjo gjëmë? Ky shi, heri mërzitur, heri rrept, këto vetëtima, këto rufe, dhe do të rije gjithë natën tek dritorja, ret të deshifroje. Laura, zorë se në jetë do të takohemi. Adresat humbën, s'ka letra. Ti mjegullat, unë ret, do t'i dërgojmë njëri tjetrit, gjersa edhe vet të mjegullohemi. Më kujtohet gazetat hapa në mëngjes, si një tërbim, si një shkulm ere, shkronjat vallëzonin si nethe, prerje, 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 prerje marrëdhënies diplomatike. Kur s'do të shoh ty? Ambasadat u mbyllën, pasaportat, vizat, ramë në zi. Bijet e tua të bardha, ra pluhur, mbi sytë e tu. Larisa, diplomatiqe s'ka ja. Ç'ndodhi në botë kështu? Qëndrova për para globit, balin e nxet mbështeta mbi rrudhat e meridianëve. Do të desha të pija me globin, të endeshim të dy të dehur, a i mes kozmosit, unë rruginave të Tiranës. Ka erdi kjo dëshuri në kohën kur turp më vinte nga kjo fjalë. Ishte me siguri si dëshkim i ati që me tempullin talet. Njohja në stacionin Konsomolskaja, banale si rall herish, numri telefonit zhgaravitur shkujdesshëm, me të kuq buzësh barbarisht. Restorant Leningradi, shampanj, snobizëm i dyanshëm, kotni, perlët se cili përse valë përpiqe i ti fshihte në thellësi. Një të kollur si prej prostitute jo nxirrte, orë dhe qas si mburoi, ndërsa unë këmbë ngulje se nga librat, merja vesh më pak se nga futbolli. Veç tek porta e shtëpis, nënca Jargavan, ajo pshërtiu njerëzisht, dhe iku me vrap, pas puthjes së parë, e kthyer në Madon sërish. Gjithë mbrëmjen fluturuam mbi qytetet e Europës, natën, avioni ul në aeroport. Çpati mes nesh, Laura? Harres, ftohje, abort. Tek dera e avionit erat priste, zemra me dëbor më mbush, si një vetmi e madhe zbrisja, por në aeroport askush. Askush. Hamej, merrni këto valigje. Si? Të rënda janë të mbushura me pritje. Gjithë natën fluturuam
mbi qytetet e Europës. Ti s'dija që kishe, s'më prite. Në kafe artistike bashkë kemi prapë, jashtë dëbora ruse, brënda ti, shkroftin brënda meje geni i vjetër i racës prapë me slaven bëndashuri, pusho, heshtë geni vjetër i racës, në thelsi, në humner, heshtë, nëse jetësime do t'i duhej një kryq, kryqi im, ajo le t'jetë. Dhe ja, dhiu mëngjesi plot gazeta, i ngrysur, shpresë pak, shtetëror, kemi flakur të dy mburojat, si qelqi të thyeshëm jemi pror. Ku janë ditët e shkujteshme, të dielët mendje lehta, të martët, kur ti me shthurjen dhe unë me ignorancën, vërtiteshim si me maska. Tani që të tjerët rresht vunë maskat, ne papritur i hoqëm ato, fishkële, ulëri, ere marë, orën e ndarjes këndo. Ndarja. Ndarja, një fjalë goje. Po ndarja është e rëndë, shpirtin ta qit. Të ndërtosh një ndarje për të qënë është më e zorshme se të ngresh një piramid. Si yjet janë vërtet dashurit, kërkojnë hapësirat të mëdha dhe po aqë mund, por jeta e njeriut s'është galaktik që të nëzër kaq yje dhe katastrofa edhe shkrumbë. Në jetën e ngushtë, koha vërtet s'mjafton për dashuri, për ndarje, për harres. Pleksen të dashurit dhe ndarjet dhe harrimi. Këngëtor i thinjur shëtitës së qëruar. Era e nëntorit, librin e tretë të vjeshtës shfleton dhe e mbyll duke ulëritur trishtuar. Të gjitha këto rikujtoj, ri për typ, në dhëmb, gurët e pendimit më kërcasin. Asfalti i zi më varet nofullave të lodhura. Kështu pra, Larisa Moskovitja. Kështu pra, Laura. Ka kohë që s'shihemi, edhe ndjej si të harroj unë dal nga dal, si vdes të kun kujtimi ytë, si vdesin flokët edhe gjithë shka. Tani kërkoj unë
poshtë e lartë, një vënd ku ty të të lëshaj. Një strof, nota një brillant, ku të të lë, të puth, të shkoj. Nësë të pranoft, as një varë, as një mermera, morgë kristal, mës duhet valë prap të të mbartë, gjysë më të vdekur, gjysë më të gjallë. Në zgjedhësha honë ku të të hedhë, të gjejë një fush, a një lulnaj, ku butësisht, posh si polen, gjithkund të të shpërndaj. Edhe kur kujtesa ime e lodhur, ashtu si ato tramvajet e pas mesnatës, vetëm në stacionet kryesore do të ndaloj, unë ty s'do të harroj. Do të kujtoj mbrëmjen e heshtur, të pa fund të syve të tu, të nesën e mbytur, rëzuar mbi supin tim, si një dëbor të pashkundshme. Ndarja erdhi, po iki largë prej teje, asgjë e jashtë zakonshme, veç ndonjë natë, gishtat e dikujt do pleksen në flokët e tu, me të largëtit gishtat e mi, me kilometrat gjatë. Të hije të nën Terezës, mbi trupin e Ismailit, nuk e solli kush e përgatiti këtë ceremoni shtetërore. Ishte këtu, kishte ardhur më parë. Njoftimi që salla ishte zënë dhe nën Tereza nuk lëvizej dot prej aty, më erdhi bashkë me foton e kësaj skene, e cila po montohej për një shfaqje
sonden darkë. Lërinë aty u thash, nuk kam më mirë. Askujt nuk i shkonte mendja, çka rastësia e solli këtu, engas për Ismailin, dhe më mirë se sa në hijen e saj, shqiptares që i takon botës, asse si tjetër nuk mund të bëhej ceremonia e përcjelljes nga jeta të shqiptarit që i takon botës. Dhe duke pas njohur e ditën qast që në hijen e shenjtorës ti dashur, Ismaili symbyllur do të ndjehej i marrë në mbrojtje. Nga të tërë ata, shumë që se donin, po dhe nga ata jo pak që e donin, po s'do t'i donte asë se si rrotull, përgjatë kalimit ti nga kjo botë në tjetërën. Ndërko, qysh se lajmi i vdekjes Ismail Kadares mori dhenë, në kutinë e mesazheve të shpeshta të ditëve të mia të zakonshme, më vinin hera herës opinione të ngutura nga një ankth i çuditshëm për vendvarrimin e tij. I lexoja dhe më kujtoi Ismaili. Përpiqesha të merja me mend se si do t'i merrte ai ato propozime të pakërkuara për të varrosur tek vëllezërit Frashëri, tek parku përballë Rognerit, tek fusha e gjelbërt mbrapa kryeministrisë, tek varrezat e dëshmorëve të luftës nacional shqiptare, dhe deri tek varrezat e dëshmorëve në Kosovë. Nuk e di dot çfarë do të thoshte. Po e di njësoj si ai arkëmort ku ushtrirë trupi i tij, se po t'ja kishtë të reguar dot vigjilin time të këti ceremoniali, djenë darkë, ati ndurës të këshpia Buzdedit, ku mbyllë për të ndjekur përëndimin e djelit të vetë, si një spektator i zbritur nga jeta i gjatë në Zenith, do të argëtoj shumë. E si që thoshte Gabriel Garcia Marquezi, do t'i vinte plasja, që nuk do të merrte dot pjesë në funeralin e vetë. Kur edhe Helena më qoj fjalë, se donte veç fjalën time në të funeral, duke qëndruar besnike si në të gjitha herët, isit të saj, i cili kishte një alergji të rëndë nga tubimet, nderimet, e sidomos fjalimet, zgjodhi besoj të keqen më të vogël. Një fjalim të pashmangshëm të rastit, po të paktën nga dikush që nuk flet thjesht se kërkon detyra, por dhe si dikush me cilin Ismailin e lidhte kënaqësia e bisedave jo të shpeshta. Kështu ky nder kaq i posaçëm, përveç se një barë e rëndë përgjegjësie, mu pranë arkëmortit të njerëzit që e ngjiti gjuhën shqipe në majën më të paarritur nga asnjë lëvrues i saj, ndërsa letërsinë shqipe në panteonin e mbar botës së letrave, mu bë dhe një siklet i ububushëm, po aq i rrallë sa dalja në improvim përpara fytyrës tallëse të Ismailit, me tubimet, me nderimet, me fjalimet.
Në fakt, sa e mora vesh që vdiq dhe mendoa pashmangshmërinë e përgatitjes ceremonialit, bashkë me pamundësinë për ta shmangur dhe unë vetë përfshirjen në këtë tubim, nderim dhe fjalim, më është bërë si një pull poste që smëndahet nga sytë. Pamja e tij e sekullvisur gjatë ceremonisë së gradimit me shkallën më të lartë të urdhrit të legionit nderit nga vetë presidenti Francës në Palatin e Brigadave. Dhe qysh se filluan të merrin jetë Komisioni i Posaçëm Shtetëror i ceremonialit funebër dhe paralelisht përplasjet e opinioneve në skenë dhe në prapaskenë për të dhe vendvarrimin e tij, u ndjeva personazh i kurthit fundit letrarit Ismail Kadares. Një vorbull e hatashme ëndrash në zgjendër, me mua vetë si në punësin e pallatit të zgjendërt të atyre ëndrave. Kërkohej një varrë. Kush mund e i thoshet vetëm, si në një garë të vetë shpalur efesh letrare, ku ai, apo ajo që do të gjente vëndin ideal për gropën e trupit pa jetë të autorit të generalit ushtrisë vdekur dhe komisionit festës, do të siguronte dhe vëndin më pranë tij në botën tjetër. Bashkë me fytyrën e sekullvisur në sy Ismailit, më rinë vesh vargu i ti paralajmërues për vdekje. Do bëj një shenjë e do ikë. Dhe më gjanë se gjitha kjo novel e pashkruar në kërkimin e vëndvarimit, ku nuk ka se si mungon dhe si vllau i ti i madh Naimi, të cilit janë ndruan varrin plot 5 herë. E në këto orë të ethshme mes realitetit, historisë dhe letërsisë, donin t'ja ndanin më dysh për t'i futur pran Ismailin. Si dikur ata të dalit nga burgu, që i futën në shpite të vdekurve për zgjalli të regjimit vjetër, por as mund mungojnë në këtë novel dhe plot tjerë të varosur, zhvarosur dhe rivarosur në këtë vend. Kështu është kur nuk kemi si tër bota një panteon për kokat e vdekurat kombit, thanë disa. Në një tjetër bëri thirrje për mauzoleum, duke na siguruar tërve se ndryshe nga mauzoleumi i atij gjirokastritit tjetër, që përfundoi në një gërmad të përmjerë nga urejtja e dikur adhuruesve të tij, ky i dikur djaloshit të kronikës ngur do t'i rezistonte të tëra kohrave si një tempull budist, ku nga brezat e nënshtruar në udhërim për autorin e breznis Hankonatve, mira Ismail të vegjël do të ngriheshin nga humbja e madhe e vetëm njërit që patëm hë për hë në 500 e kusur vite. Nërsa unë, pjesë e pavullnetshme e këtij zgjatimi grotesk në jetën reale të botës kadarajane, në rojën e nëmpunësit të autorizuar nga qeveria për mbarvajtjen e organizimit funeralit, mendova që po të bënim një kull mbrapa Skënderbeut me shumë apartamente për të tërë të vdekurit me emër të madh apo të zmadhuar të këtij vendi, do ta mbyllim mbase për gjithnjë problemin historik të gjetjes së vendmbarrimit të duhur në kësi rastësh. Mirë, pastaj u ndale i tmerruar, sepse jo vetëm pash mundësinë reale të prurjes së pa përballueshme të lumit kërkesave për apartament, nga ai shumë ndere kombi të bëra në këto vite për një mori të vdekurish, po edhe më shumë akoma nga ideja e krijimit një rrave gjatë gjallësh, të cilët, si pas çdo gjase,
mund të paraqisni bashkë me civin përkatëse kërkesën për të vdekur, që siguronin një apartament në atë kull. Dashur Ismail, nuk ta tregoj dot, sa do doja të ta tregoja, që më pan sytë e që më thamëndja duke u marrë me funerarin tëndë. Por spaku më duhet të të falenderoj që me këtë novel të pashkruar, e cila është pa diskutim për mua ajo shenja që shkruajt e se do të bëje para se t'ikje, më dhe dhe atë përgjigjen sa mora dot në gjallë, kur thoshe nuk shkruaj më, dhe nëse të pyesja po pse jo, ma kreje i kam thënë të tëra. Nuk bindesha dot, me më duke më katë, që pena e ti ishte shtrire pa jetë diku në shpinë Buzdelit. Por sot, jam plotësisht i bindur, se Ismail Kadareja i tha vërtet të tëra, ç'kishte për të thënë. Dhe nuk kam asnjë dyshim që ky vend nuk do ta zhinjer kur në atë bindjen e tij kokfort, sepse kur ky vend nuk do të rresh përsëritur i me vete, mbase në mënyra të reja, por pa thënë asgjë të re, gjithçka Ismail Kadareja tha për të dhe për kë në të jetoj apo do të jetoj. Prandaj, edhe ndër të tërë, them unë, jo më në rolin e pakërkuar të personazhit novelës së sapo jetuar, po thjesht në funksionin e zëdhënësit këtu edhe qeverisë shqiptare, dhe jo thjesht të dikujt që mendon kështu, Ismail Kadareja e meriton të prehet në një banesë të fundit që të jetë vetëm e tija. Jo bashkë me dëshmorët, sepse ai as ishte dëshmor dhe as nuk ishte gjykundi në asnjë qelizë të tillë, dëshirën apo gatishmërinë për të rënë dëshmor. Jo bashkë me vëllezërit Frashëri, të cilët ishin ndër farët paktët që ai donte dhe respektonte sinqerisht, sepse as nuk ja kanë bërë ç'i bëjnë vend në varet e tyre, dhe asë në e kishte Ismail i Borç, që t'ja ndalojmë vetmin e ti, aq shumë të dashur, vetëm e vetëm, sepse nuk në ndalojmë dot, duke në parë me atë shpotin e vetë, për të në thënë atë jo nuk duan e ti proverbiale. Jo tek parku për balë Rognerit, dhe asë tek fusha i gjelbërt në braba kryeministrisë, sepse jo vetëm që një vënd i qytetruar nuk i mban bashk në të njëjtat mjediset hapura urbane të gjallët me të vdekurit, pa i ndarë spaku me mure shumë të larta apo distancat mjaftueshme për të mos parë për ditë njëri tjetrin, po edhe sepse kur mendon që Ismaili i ikte sa mundte vëndeve ku qarkullonin dhe mblidheshin njerëz, kjo do të ishte si ti imponohi përjetësisht bashkë me vdekjen edhe një dënim fatal i barabartë me jetën në ferë. Ismail Kadareja jetoi si dëshmitar i një fjale për cilën mori të tëra lëvdatat e nderimet e mundshme të botës, dhe të tërë smirën dhe shari dhe mundshme të vëndit që e lindi. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e proceverbaleve të Komitetit Nobelit i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashkëadetarët e tij. Ai erdhi, shkroi dhe iku. Ne i kemi vetëm një detyrim, t'ja respektojmë ikjen, duke i dhënë në kohën dhe vendin e duhur një banesë të fundit, ku të mos ndihet i kërcënuar as nga dashuria e pakërkuar që e kishte të merr,
as nga fqinësia as njëherë e dëshiruar, që e kishte lemeri, dhe as jojo nga tubimet, nderimet dhe fjalimet si dhe mos, që i kishte lahtari. Sa për sot është kërkes legjitime e ijesti të pandashme Elenës, që vendosja përkoshme e trupit ti në tufin të bëhet vetëm me praninë e familjarëve. Ska asë një dyshim se pyetës ishte edhe vullneti Ismailit, nëse do të pyetej. Prandaj, në emër të saj, kërkoj gjithë respektimin e këtij vullneti dhe mbylljen e omazheve në çastin e nisjes korteut të vogël familjar nga sheshi këtu për në vareza e qytetit. Duke ndalur këtu fjalën time, e cila do duhet të mbyllet në fakt bashkë me tranzicionin e qëndrimit të trupit të shkrimtarit tonë kombëtar në banesën e tij të fundit, ku normalisht do të kryhet edhe në praninë e miqve të tij nga Franca, e gjetë pjesa përmbyllëse e ceremonisë shtetërore të nderimit Ismail Kadares, e kam të nevojshme ta falenderoj edhe publikisht Ismailin për një dhuratë super speciale, të cilën ai më ka bërë mua dhe të gjithë brezave të dashnorëve të paepur të gjithë Shqipë, me përkthimin magjepsës të res në pantallona të Vladimir Majakovskit. Ai e dinte, ja kam thënë më shumë sa një herë, po edhe unë sot e di, që do t'i vinte shumë mirë, nëse po t'kishte mundësi të merrte pjesë këtu me sy e vesh në funeralin e tij, t'i dëgjonte këta rreshta. Mendimin tuaj që ndërron në trurin e butë, si lakeu i dhjamur në kanapen me zdralj, do t'a tallë me zhelen e përgjakur të zemrës, gjersa të ngopem, irnak dhe brutal. U presh në paqe Ismail, i thet gjitha. Faleminderit. Nderuar pjesëmarrës, ju lutem të bëjmë një minutë heshtje në nderim të Ismail Kadares. I paharruar qoftë kujtimi i tij. Tani është momenti për të kryer nderimet e fundit të personalitetit të shquar të letrave shqipe Ismail Kadare, ndaj do t'ju lutesha të pozicionohemi në hollin dhe në mjediset e jashtme të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Thank you.
Thank you.
Thank you.